para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Zhdukja e një vajze në Suedi dhe humbja e 300.000 eurove janë dy pistat e reja që ka zbuluar për një emision eksperti i sigurisë në Kosovë, Bedri Elezi, në lidhje me vrasjen e Liridona Ademajt me urdhër të bashkëshortit në Imurseli. Elezi u shpreh se fillimisht ka pasur disa pista, një pjesë të cilave janë rrëzuar me kalimin e ditëve. Ai bëri me dije se ekzistojnë ndyshime se Liridona ka patur informacione në lidhje me zhdukjen e një vajze në Suedi, informacion ky që mund të ketë çuar në vrasjen e saj. Po ashtu Elezi i theksoi se një biznesmen shqiptar ka deklaruar se në Imurseli ka humbur 300.000 euro në skemat e mashtrimit. Ngjarje rënde e komplekse. Aktualisht kemi 4 të arrestuar, vrasësi porositësi, një që ka mbështetur vrasësin dhe personi që siguroi armën. Motivet e ngjarjes kanë qenë disa, por me kohën disa prej tyre konsiderohen jo të mundshme. Deklaratat e familjarëve dëshmojnë se marrëdhënia mes çiftit nuk ishte e mirë. Nuk kishte dyshime mbi përfshirjen e personave të tretë në aspektin gjinor. E vetmja gjë që mbetet se dyshohet është se një vajzë tjetër është zhdukur në Suedi. Së fundmi ishte një biznesmen shqiptar që jeton në Suedi, i cili tha se në Imurseli kishte humbur 300.000 euro në skemat e mashtrimit. Babai i të dyshuarit në deklaratën e parë pati thënë se eventualisht mund të ketë patur ndonjë sekret që ndjera e dinte. Pas vizitës që babai pati në burg, deklaroi se djali i tij ishte i pafajshëm, duke sjell dyshime se ai mund të jetë nën presion, u shpreh Elezi.